Mirëmbrëma, mirë se erdhët në sens. Sa i kishim njohur kultura tjera në botë, pas janë ata që dikush i quajti ndërmjetësues kulturash. Pra e kam fjalën për përkthyesit, ata që na kanë bërë të shijojmë vargjet e Homerit, të përjetojmë katarsis nga tragjedit e Eskilit, apo të pikëllohemi nga trishtimi i Edgar Allan Poe's. Me mysafirin tim, zotin Qeri Mondozi, do të flasim sot për përkthimin, për bukuritë e tij, veçantinë, por edhe për vështirësitë e këtij profesioni. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Përkthyesit padyshim e kanë një rol shumë të rëndësishëm, e ajo është ndërmjetësimi midis kulturash që përmes komunikimit i bashkojnë ato, i bashkojnë edhe popujt. Çka është për juve personalisht përkthimi? Edhe pse është i rëndësishëm për ju? Pikëspari, faleminderit shumë për ftesën. Përkthimi është një proces themashtu i vazhdueshëm cilin ne bëjmë, sepse është një komunikim ndërgjusor, por është gjithashtu edhe një interpretim edhe një komunikim ndërshqisor. Sa herë që ne shohim diçka, ne interpretojmë. Sa herë që ne dëgjojmë një aromë, ne interpretojmë. Dhe përkthimi në këtë rastin konkret është vetëm ajo çka ne bëjmë nga njëra gjuhë tjetra. E spikasim bukuritë e një kulture, spikasim bukuritë e një gjuhe dhe pastaj na lind një dëshirë që bukuritë e asaj gjuhe, bukuritë e asaj kulture t'ia japim edhe kulturës sonë. Duke arritë kësisoj që me pasuruar edhe kulturën tonë, sepse edhe gjuhën tonë, sepse nuk mund të flasim për një laramani, për një bukuri, për një madhështi kulturore ose një madhështi gjuhësore, pa qenë ajo kulturë ose ajo gjuhë në ndërveprim me gjuhët dhe kulturë tjera. Dhe këtu, rolin qenësor në pasurimin e kësaj kulture dhe kësaj gjuhë e bën përkthyesi, sepse sjell të bukurën, por edhe e qonë të bukurën të kultura tjetër, të gjuhë tjetër. Në kohën e këtyre tash teknologjisë së re, thuhet që me gjitha ta është lehtësuar pak puna përkthyesit. E hedhem tekstin në Google dhe e përkthejmë në gati në gjitha gjuhët e botës. Po. Megjithatë, nuk është gjithçka kaq e lehtë. Nuk mendoj se është aq e lehtë, sepse është e vërtetë se algoritmet kanë avancuar, është e vërtetë se përkthimi makinerik ka avancuar shumë, është e vërtetë që neve na është lehtësuar mjaft puna për shkak se nëse mendojmë për përkthimet e moçme, do ta mendojmë një person i cili me një lapse, me një pen dhe një letër do ta kursente çdo shkronjë, do të friksohej të mos a bënte gabimi dhe do ta kursente çdo pikë të ngjyrës të bojës së vet për ta thënë fjalën e duhur te ai përkthim. Sot kemi makina, kemi kompjuter, kemi mundësi redaktimi, kemi mundësi përdorimi të sinonimeve, të riformulimeve të ndryshme të tjera, plus e kemi një përkthim të automatizuar i cili na e lehtëson punën, por kurse si nuk na e kryen punën. Do të duhet bërë dallimin ndërmjet lehtësimi edhe kryerjet punës, sepse nuk besoj që faktori njeri mund të largohet nga ekuacioni i përkthimit, si qysh faktori njeri nuk mund të largohet nga asnjë ekuacion tjetër ku teknologjia ka hyrë në përdorim. Dua të them që teknologjinë duhet ta shohim si ndihmës, por ju asesi si atë që thot fjallën e fundit. Në çfarë mënyre përkthimi përkthyesit ka ndikuar në konstruktimin e edhe identitetit të popujve të ndryshëm përmes bartjes së kulturave të ndryshme. Po ndoshta edhe vlerave të tjera, jo vetëm kulturore, po ato që mund të themi ndoshta edhe politike, sociale. Gjithsesi, unë them që pa përkthim asnjë kulturë, themi ashtu, asnjë gjuhë nuk do të avanconte siç ka avancuar sot. Do të vetëm ky shkëmbim mes popujsh dhe përkthimi si domosdoshmëri e komunikimit dhe këtij shkëmbimi e ka prodhuar një bukuri kulturore, e ka prodhuar një bukuri gjuhësore. Do të thotë përkthyesit pikë së pari kanë qenë poliglotët. Përkthyesit pikë së pari kanë qenë njerëzit të cilët kanë njohur më shumë se një gjuhë, rrjedhimisht kanë njohur më shumë se një kulturë. Dhe shpesh herë përtej aty në porositjeve që për të përkthyer diçka, kur flasim për përkthim klasik, mendojmë për kohën kur me vullnetin vetanak diçka është përkthyer, sepse ai poliglot i përkthyesi e ka
spikat një veçanti, një bukuri të një gjuhë tjetër dhe ka sjell në këtë gjuhë. Do të thotë, nuk mund të flasim për një zhvillim kulturor, nuk mund të flasim për një avancim gjuhësor, nuk mund të flasim për një avancim komunikimi pa e pasur përkthimin dhe përkthysin brenda këtij ekuacioni. Kuptohet që përkthysi shërben domethënë si një ndërmjetësues kulturash. Por megjithatë në krejt këtë punën e pamohueshme që e bën, vetmohuese të themi, pak a shumë në thojza. Në krejt këtë punën e madhe, përkthyesi është ai i cili është me një farë forme nën hije, nuk është person i dukshëm. Çka është kjo padukshmëria e këtij përkthyesi? Edhe si përjetoni ju këto përkthyesit? Unë t'ju them të drejtën, mua nuk më bën shumë keq kjo. Do të thotë kur ne e përkthejmë një vepër të bukur, artistike, kur ne e përkthejmë një poezi, kur ne e përkthejmë një roman, kur e përkthejmë një dramë, ne kemi dëshirë, ne si përkthyes, kemi dëshirë që zëri i autorit të dëgjohet. Do të thotë për ne është e rëndësishme kur ta zamun, kur e përkthej unë një boshnjak në gjuhën shqipe, për mua është e rëndësishme që ta njohin atë boshnjakun, që populli shqiptar ose grupi shqiptarës ta njohë me emër e mbi emër atë autor dhe jo mu domosdo. Sepse duke qenë se jam ndërmjetësues kulturor, duke qenë se jam ndërmjetësues gjuhësor, nuk është e domosdoshme që të njihet emri im dhe zëri. Megjithse tani ekziston një trend që është pitbotuese, po e vendosin edhe emrin e përkthyesit në ballin e kështu me radhë, sepse konsiderojnë që është e rëndësishme të vihet në pahë edhe emri i atij i cili e ka mundësuar këtë ndërmjetësim. Por po e përsëris atë që e thash në fillim, për mua është më me rëndësi të njihet autori, vepra e bukur e cilit është kthyer në Shqip, sesa unë që e kam bërë atë veprim, sepse vepra në Shqip do të fletë për mua, s'ka nevojë që unë që emri im të dalë në ballë. Sepse unë gjithsesi do t'ja lë një vulë kur ta kthej në Shqip, dhe ajo vula flet për mua, pa pasur nevojë që të thuhet për ktheu që rimundose kështu më. Megjithatë, kur e blejmë një libër që vjen nga autor të huaj, ne e shikojmë përkthyesin, edhe disa prej përkthyesve ta mbushin synin, por disa të tjerë nuk dim aty besojnë përkthimit apo jo. Ju personalisht ndoshta keni pas kuptuar rastin që mi lexu përkthimet edhe të tjerëve, sot çka mendoni për përkthimet? A ka një farë kualiteti të përkthimit, cila është cilësia e përkthimeve të sotme? E para është ekziston një kod i përkthyesve që neve nuk na lejon fort ti komentojmë përkthimet e kolegëve tanë, përkthimet e tjerëve. Po unë kisha me thonë këtu që... Po jo, me emra, po kështu në përgjithësi, krejt procesi i përkthimit, i botimeve... E qartë. Unë kisha me thonë që një përkthyes letrar, po fokusohemi më shumë këtu tash te përkthimi letrar, sepse për këtë po këtu është fokusi më i madh, një përkthyes letrar domosdot duhet ta ketë atë sensin letrar, duhet ta ketë atë sensin artistik dhe historikisht. A do të thonë kjo nuk mjafton me ditë vetëm gjuhën? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Unë do të kisha thënë që para kusht është sensi për gjuhën. Është sensi për gjuhën dhe pastaj sensi dashuria, sensi për të bukurën, dashuria për letraren, dashuria për të bukurën e kështu me radhë, para se të kalojmë te njohja shumë e saktë e gjuhës e kështu me radhë. Do të thotë duhet ta kesh sensin letrar për të qenë përkthyes letrar. Edhe prandaj historikisht kemi pas pothuajse shumë shkrimtar, jo vetëm tan, po botëror, të cilët kanë qenë njëkohësisht shkrimtar dhe përkthyes. Domethënë në opusin e vet të veprave letrare kemi shumë shkrimtarë të cilët njëkohësisht kanë qenë edhe përkthyes. Sepse duke qenë që veprimtaria është e njëjtë të shkruarit, edhe shkrimtari natyrisht që lexon shumë. Edhe shkrimtari kur lexon shumë natyrisht që ka dëshirë që veprat e kolegëve të tij në gjuhë tjera ti përkthejnë në gjuhën e tij apo të saj. Do të thotë raste të tilla kemi edhe në historinë tonë të letërsisë ku shumë ndër shkrimtarët më të shquar, më të spikatur kanë qenë njëkohësisht edhe për këtyre, sepse është zanati i të shkruarit, themi ashtu. Dhe domosdo do të kërkojnë nga përkthyesi të ketë një
them një sens letrar, them një talent për të shkruar, mos them të prodhoj vetë, sepse edhe te ne përkthyesit letrar ekziston një frikë për të shkruar, sepse ne vazhdimisht ballafaqohemi me vepra të mrekullueshme dhe pastaj themi unë nuk mund ta bëj këtë, unë vetëm mund ta përkthej këtë, nuk mund të bëj diçka të tillë, kështu më radh. Pra ekziston një jo kompleks inferioriteti, po ekziston një brejtje vazhdueshme ndërgjegjës, e cila neve nuk na le të prodhojmë original. E dim frikën e autorit, karshi lexuesit edhe se si do ta pranohet libri, po frikën e përkthyesit është e ngjajshme. Po, frika e përkthyesit është e ngjajshme. Frika e përkthyesit, po them, për të shkruar vet, është e madhe, sepse thot un po shoh kaq vepra të mrekullueshme, un as afër nuk mund të shkruaj, edhe pse shpeshherë nuk është i vetëdijshëm se ai po shkruan në fakt, sepse thon që përkthimi është rishkrim. Është rishkrim në gjuhën tjetër, është një formë letrare dhe pranohet si e tillë. Po a ruhet autenticiteti i veprës? Vërtetësia, do më thanë... Është po. Edhe me një farë forme, a transmitohet edhe stili i autorit? Po, do të thotë ajo, më duket që Eco ka thënë që përkthimi është arti i të humburit. Do të thotë ne kur përkthejmë nga gjuha e huaj në gjuhën tonë, ne së pari do të ta bëjmë një marrëveshje me veten tonë, çka do të humbim. Çka do të fitojmë dhe çka do të humbim. Kemi për shembull poezi të rimuara dhe ne nuk do t'i rimojmë për shkak se dëshirojmë të ruajmë diçka tjetër. Ose do t'i rimojmë në dam të ndoshta ndonjë në dam të kuptimit. Do ta përdorim sinonimin e shtat vetëm sepse sinonimi i shtati për shtatit të rimës, por jo sinonimin e parë. Do thotë ne vazhdimisht në këtë përpëlitjen tonë artistike do të shikojmë se çka po humbim dhe çka po fitojmë. Domosdo do të humbim diçka, sepse asgjë nuk është original, po është sikurse originale. Pastaj është vendimi, themi, vendimi arbitrar i përkthyesit çka do të humb dhe çka do të fitoj. Idealja është kur i kemi autorët e gjallë, kur i kemi shkrimtarët e gjallë, me cilët mund të komunikojmë gjatë procesit përkthyes, do të flasim me ta, do t'i pyesim e kam këtë zgjidhje, titullin në gjuhën shqipe do ta bëja kështu sepse kjo i përshtatet më shumë kontekstit apo këtë paragraf do ta thosha kështu. Pra është luks për përkthyesin kur shkrimtari, autori është gjallë. Për gjuhën shqipe, si vlerësoni, a ka gjuha shqipe është gjuhë mjaftueshëm e pasur që të arrini një përkthim të kënaqshëm, sidomos nga gjuhët botërore të mëdha? Mua, të them të drejtën, nuk më pëlqen debati i nivelit gjuhë varfër, gjuhë pasur, sepse pasurin, ekzistojnë pastaj kriteret e pasurisë, a do themi që është e pasur sepse ka më shumë fjalë, a do themi që është e pasur sepse ka mundësime të mëdha për fjalë formuese, a do të jetë shumë e pasur për shkak të lirisë sintaksore, do të thotë janë disa rrafshe të ndryshme ku mund të flitet për pasurinë në një gjuhë dhe është një debat i cili nuk më pëlqen fort. Unë çka mund të them për gjuhën shqipe në këtë proces përkthimi është që edhe shkrimi natyrisht është që gjuha shqipe ka mundësi të pafundshme fjalë formuese. Do thotë gjuha shqipe e ka brumin e vet për të formuar fjalë të reja, por ne si komunitet gjuhësor ngurrojmë pak të formojmë fjalë të reja, neologjizmat nuk po zën shumë vend. Jemi si ndoshta si komunitet gjuhësor apo si akademi e shkencave, jemi pak ngurrojmë pak më shumë të pranojmë fjalë të reja, të thithim fjalë të reja të cilat janë të domosdoshme për zhvillimin gjuhësor. Do të thotë ngurrojmë edhe për sa i përket huazimeve për gjuhëve tuaja, ngurrojmë gjithashtu edhe për sa i përket fjalëformimeve. Qeshim me neologjizma, edhe pse neologjizmat janë ato që kanë sjell gjuhën deri në këtë stad, sepse pa neologjizma, pa huazime edhe pa fjalëformim, ne duhet të mbeteshim në nivelin e një gjuhe e cila është folur para ku ta dinë 6-7 shekujve me pamundësi komunikimi. Do thotë fjalëformimi, pasurimi gjuhësor është domosdoshmëri dhe ne komuniteti gjuhësor shqiptar duhet të jemi më të lirë në sjelljen e neologjizmave, në sjelljen e fjalëve të reja, derisa akademitë e shkencave duhet të na shkojnë pas, të jenë në hap me neve dhe neologjizmat të cilat populli i ofron, sepse po flasim për krijim popullor, neologjizmat të cilat populli i ofron, akademia duhet t'i përqafoj, ato natyrisht që janë të përqafueshme dhe pastaj t'i fus në fjalorët e gjuhës shqipe. A njihet Noli si ndoshta përkthyes i parë? A ka pas përkthyes të tjerë
preparativ edhe çka konsideroni që ndoshta është përkthyer, po isha ndal pak edhe te cualiteti i përkthimeve të nolit, që janë ndoshta mund të themi pak a shumë edhe të papërsërishme sot. Unë besoj që të gjithë rilindasit tan janë marrë me përkthime. Unë kam has para një kohe një poezi të Naim Frashërit, e cila titullohet Fyeli, e cila është gjithashtu me 19 vargje, sikurse që janë edhe vargjet e hyrjes së librit të njohur Mesnevi, të shkruar nga poeti edhe nga sufiu Xhelaluddin Rumi, i cili njihet sot fort për poezi dashurie kështu më radh. Është interesante se Naim Frashëri nuk e ka ofru këtë si përkthim, po e ka ofru si poezi të vetën. Edhe pse disa vargje janë 100% të dishiet që janë të përkthyera. Dhe pastaj ekziston debati, a e ka bërë këtë qëllimshëm, a e ka bërë këtë sepse në atë kohë shqiptarët ndoshta nuk kanë ditur çfarë është përkthimi. Ai ndoshta e ka prezantuar si vepër të vetën. Aty shihet që natyrisht rilindasit, po edhe të gjithë ata që i kanë dhënë kontribut letërsisë dhe zhvillimit të gjuhës shqipe, kanë qenë njëkohësisht edhe përkthyer sepse kanë qenë poliglot. Nolin e kemi si më të spikatorin për faktin se ka përkthyer vepra të mëdha, vepra kolosale, edhe për faktin që ka dhënë përgjigje, ka dhënë zgjidhje interesante. Edhe për faktin që i ka dhënë vetes liri të madhe për t'u largu prej originalit. Pastaj aty ekziston debati, a duhet t'i qëndroj shumë besnik apo duhet, por kjo është, do thot ajo, gracka e një të themi ashtu, e një intelektuali ose e një autori i cili vetë shkruan dhe pastaj sa më shumë që shkruan, sa më shumë që lexon, aq më shumë i jep liri vetes për t'u larguar nga originali. Sepse të mos harrojmë, përkthimi është rilexim. Ashtu si e lexoni ju një vepër dhe interpretoni me imazhe në kokën tuaj, ashtu edhe përkthyesi e bën atë interpretim dhe pastaj ja ritregon dikujt tjetër dhe dikush largohet nga originali, po them ai që ka më shumë aftësi gjuhësore. A mërihet deri në fund të njihet autori përmes përkthyesit? A mund të njihet deri në fund autori? Po po them, siç e thashëm edhe më herët, kjo lidhet me atë vendim arbitrar që e ka marrë përkthyesi, çka do të ruaj, çka do të humb. Por le të themi që është rishkrim, le të pajtohemi që është rishkrim edhe le të pajtohemi që përkthimi do të largohet nga originali. Nuk do t'i qëndroj besnik originalit, sidomos jo në letërsi. Sepse gjithçka është rishkrim dhe asgjë nuk është e përkthyeshme 100%. Si preferoni këto përkthime të bëhen, për shembull, një përkthyes, mendoni që duhet të përkthej nga më shumë gjuhë, nëse një, apo preferoni që një përkthyes të dedikohet përkthimit nga vetëm një gjuhë? Unë mendoj që idealisht, ideale është që një përkthyes t'i dedikohet një gjuhë, edhe pse natyrisht kemi poliglot, kemi autor që përkthejnë prej, kemi përkthyes që përkthejnë prej më shumë se një gjuhë, por nëse shikoni më me vëmendje do të shihni se përkthyesit më serioz janë fokusuar më shumë në një gjuhë. Kanë përkthyer tek tuk në ndonjë gjuhë tjetër, por fokusi i tyre ka mbetur në një gjuhë. Dhe kështu kemi emra të cilat njihen, fokusin e kanë më shumë te një gjuhë. Përkthimi i tekstit letrar, përmendëm në çfarë forme bëhet dhe veçantitë e tij, po dallimi midis përkthimit të tekstit letrar dhe tekstit tjetër. Po them që dallimi është ajo liria që një përkthyes letrar i jep vetes. Te përkthimi jo letrar duhet të jemi sakt, të sakt në kuptimin e 100%-shëm të fjalës, sepse te përkthimi jo letrar më e rëndësishmja është të përqohet mesazhi. Do thotë te përkthimi jo letrar po flasim për një komunikim shifrash, për një komunikim të dhëna statistikore, për një komunikim ku ta diunë në mjekësi ku aty nuk ka lëvizje, do thotë. Te përkthimi letrar ne do të përpiqemi ta përqojmë frymën. Do të përpiqemi ta përqojmë stilin. Do thotë do të përpiqemi të përkthejmë emocion, i cili dallon shumë nga përkthimi i fjalë për fjalshëm. Të themi kushtimisht i fjalë për fjalshëm. Do thotë te letërsia ne përkthejmë emocion.
edhe përkthimi i emocionit na jep neve lirin që të lëvizim pak nga ajo originali, të lëvizim nga struktura e fjalive kështu me radhë. Dhe këtu hasim edhe te probleme, te përkthimet që ne, hajde, po i quajmë të dobta. Jo, në ato përkthime ku, do thot, përkthyesi futet në grackën e gjuhës prej nga përkthen. Dhe në këtë... Në këtë përpjekje të tij për të qëndruar sa më stoik, sa më besnik originalit, ai do ta përkthejë të gjithë strukturën sintaksore në gjuhën shqipe. Dhe pastaj kur ne e marrim atë vepër në gjuhën shqipe, shohim se diçka është e ngurtë, se diçka nuk po ecën, se diçka nuk po tingëllon siç duhet. Është gracka e përkthyesit fillestar, nëse bën të themi, megjithëse jo edhe fillestar, ku ai përkthen struktura. A përkthehen nga gjuhë të dyta? Përkthimi letrar nuk e ndodha jo, por shtëpit serioze nuk do duhet ta pranonin, të botonin diçka nga gjuhët e dyta. Ekzistojnë edhe tendenca të tilla, por unë jam shumë kundër kësaj. E marr shpesh shembullin, masi e përmendëm më herët, e marr shpesh shembullin e Rumit. E di që Rumi përkthehet fort nga anglishtja në gjuhën shqipe. Rumi ka shkruar në persisht. Rumi ka përdorur orientalizma, do me thonë fjallë orientale në shkrimet e veta. Kur përkthyesi i anglishtës i ka përkthyer ato, ai ato orientalizma i ka larguar, sepse nuk ka përkthim adekuat në gjuhën angleze. Dhe pastaj, kur shqiptare ka përkthyer prej anglishtës, ai as që i ka qenë i vetëdijshëm se Rumi ka përdorur orientalizma të cilat ne i kemi në gjuhën tonë. Kuptoni humbja që ndodh te përkthimi i përkthimit? Ky është vetëm një rast, ka shumë raste tjera, mos flasim pastaj për letërsinë e Mirfield ku përkthyesi pare ka bën një kompromis, na i bëjmë pastaj kompromisin e kompromisit. Do thotë shtëpitë botuese serioze nuk e botojnë një gjithë të tillë, por nuk është që nuk ka përkthime të tillë. Në kohën e Jugosllavisë, në Kosovë, janë përkthyer një numër i madh i kryeveprave botërore. Si i vlerësoni ju tash ato përkthime që janë bërë? Po, them ashtu që ato janë vepra me cilët ne jemi rritur, me cilët ne kemi jetuar, dhe natyrisht fal atyre, fal ati aktiviteti përkthyes, ne kemi mri edhe me u eduku, me u ngrit intelektualisht e kështu me radhë. Ne nuk kemi pasur, themi nuk kemi pasur mundësi të shohim originalin, por mund të them që ato përkthime kanë qenë mjaft të nivelit mjaft të lartë. Kultura gjuhësore ka qenë në nivel mjaft të lartë dhe themi ne mund t'i marrim sot ato vepra si bazë të një pasurie gjuhësore. Me gjas nuk ka pas shumë, themi ashtu, tendenca puriste të mos përdorimit të fjalëve ose të përdorimit të fjalëve të caktuara, dhe ka pasur liri më të madhe të përdorimit të themi të lokalizmave, kështu me radhë të fjalëve të cilat janë, ta themi për shembull, karakteristike për Kosovën, për të folurën e Kosovës, fjalë të gegnishtës e kështu me radhë. Derisa tash me këtë ekspanzion, themi, përkthimi dhe hiperprodhimi, ekziston edhe ai kufizimi që ju bëhet përkthyesve për pastërtinë e gjuhës, themi kushtimisht, edhe për t'ju përmbajtur sa më shumë standarde. Është pyetje e vështirë. Është pyetje e vështirë, nuk mund t'i japim përgjigje kësaj pyetje, por mendoj që sidomos te përkthimi letrar duhet të kemi parasysh që konteksti do të na imponoj përdorimin e një regjistri të caktuar të fjalëve. Unë te përkthimi i romanit të Darko Cvjetiçit në gjuhën shqipe, romanit fundit, kam pasur, s'po them për plase, po kam pasur diskutime me redaktorin i cili për shembull kërkon të që fjallën lift të zavendësoj me fjallën ashensor, sepse thot që ashensor është qip me gjithëse të dyjat jo në huazime, lifti është nga anglishtja, ashensori nga italishtja, tash duhet të mbizotroj italishtja, pse? Pastaj kam pas diskutime tjera, ku ta di, unë kam përdorë fjallën soliter, sepse në priedorin e asaj kohë në Bosnjë e Hercegovinë janë ndërtuar disa soliter, edhe në tuaj ditë që Prishtina ka soliter, tu e dit atë kontekst unë do të përdor soliter, edhe pse mund të them roka qjell, mund të them shumë katëshe, kështu me radhë. Do të them soliter për shkak të kontekstit Jugoslav, ku ndodhë ngjarja. Dhe kjo do të jap ngjyrim romanit. Më kuptoni? Pra, ajo pastërtia gjuhësore gjithmonë kushtimisht
mund të vlej në qarqe tjera, në fusha tjera, po nuk mund të vlej atë shumë në letërsi, sepse letërsia kërkon kontekst, letërsia kërkon ngjyrë, letërsia kërkon ngjyrim, dhe është aftësia për kthyesit që ta kaloj, ta përqoje ngjyrim, si thash më herët kur thash, ne përkthejmë emocion, nuk përkthejmë tekst. Sepse pastërtia gjuhësore nuk kërkohet as nga autori. Autori nuk do të asesin, nuk do të shkojë te pastërtia gjuhësore, sepse natyrisht letërsia e refuzon pastërtinë nëse bën themi kështu, sepse po përdorim shumë fjalën, po e themi me thojza vazhdimisht. Letërsia e refuzon atë. E refuzon arbitraritetin, e refuzon pastërtinë, sidomos pastërtinë gjuhësore. Unë kam pasur edhe një përkthim të fundit që kam përkthyer tash, më kujtuam që po flasim për këtë. Është një autor bosnjak i cili shkruan një tregim humoristik për një mbledhje që mbahet në një kuvent të një fshati. Dhe ata flasin bosnjakisht. E keni parasysh që bosnjakishtja dhe serbishtja janë të ngjashme. Dhe është një mbledhje, flasin për do intervenime, për të hyrë në punë, këtu me radhë, diçka tipike, ballkanike. Dhe në një moment ai kryetari atij kuvendit, atij fshatit, fillon të flas në qirilic. Do thot autori në atë moment vendos të shkruaj prej latinishtës në qirilic. Dhe e gjithë situata, kthesa dramatike ndodh pikrisht aty, kur ky fillon të shkruaj në qirilic. E shihni çka ç'bën letërsia, do të e bën këtë gjë. Do thot nuk ka më pasrati gjuhësore aty. Është mjet të cilin e përdor letërsia, cilin përdor autori që ty të ta përçojë një emocion, është gjuhë në vetvete. Cilat përkthime i konsideroni më të arrira, të teksteve letrare, të filozofisë, apo tekste tjera? Unë për sa i përket përkthimeve në gjuhën shqipe, sa herë mendoj për një përkthim, unë ndel përpara Mitrush Kuteli. Edhe e di që kam lexu Shpirtra të Vdekur, është roman i Nikolaj Vasilievich Gogol, i klasikut rus, të cilin Mitrush Kuteli e ka përkthy hatashëm. E ka përkthy mrekullueshëm. Dhe interesante se para një kohe u takova me një mik i cili gjithashtu tha, çfarë përkthimi mrekullueshëm, do thotë, nuk jam i vetmi që e kam vlerësu, do thotë ai është ka pasuri aq madhe gjuhësore, dhe këtu po i kthehemi asaj që një përkthyes duhet gjithsesi të shkruaj vet. Do thotë Kuteli, ajo vepra e Mitrush Kuteli për mua është ndër përkthimet më të arrira që kam lexuar prej përkthimeve në gjuhën shqipe, pra po flasim për një periudhë më hershëm, pastaj gjithashtu i ka përkthyer edhe këto, Tregimi të Shën Petersburgut, gjithashtu të Gogolit, për mua ajo vepër është e mrekullueshme. Dhe kam dëgjuar një anekdot për të se ai ka dashur ta quaj Shpirtra të Vdekur, sepse ashtu është origjinali, më afër do thotë rusishtes. Por duke qenë se ka jetuar brenda një regjimi ku shpirti nuk ekziston, ja kanë përkthyer, ja kanë lënë si frymë të vdekur. Po tani kur është ribotuar, më duket që është ribotuar me titullin Shpirtra të Vdekur. Do thot ai gjithashtu është ballafaqur me cenzurë, por teksti brenda është i hatashëm, i mrekullueshëm. I rishkruar në shqip, i riprodhuar origjinal në vete. Çysh funksionon ky trekant që shumë interesant është midis autorit, përkthyesit dhe lexuesit? Përkthyesi i bën një nder autorit. Dhe e shoh që autorët dhe përkthyesit në të shumtën e rasteve ja kalojnë shumë mirë. Mm-hmm. Do thotë në një moment që përkthyesi vendos ta përkthejë një vepër, autori është shumë i kënaqur sepse me këtë do t'i jap një altoparlant, do t'ia ngris zërin në një komunitet tjetër gjuhësor. Do thotë përkthyesi, autori gjithmonë ja din për nder përkthyesit. Dhe është një miqësi shumë e mirë. Sidomos kur po them autori është gjallë, atëherë komunikimi me përkthyesin është më i mirë, edhe ndodh rishkrimi i veprës në plot kuptimin e fjalës. Vim deri te rishkrimi i veprës në gjuhën e përkthyesit. Derisa lexuesi natyrisht do ta falenderoj autorin që ja ka sjell atë veprë. Do ta haroj përkthyesin, por unë e them që kjo nuk ka shumë rëndësi. E thatë që përkthimi është një lloj rishkrimi. Atëherë ai është art në vete, arti i përkthimit. Po dikush e ka quajtur këtë art të kaluar, të përkohshëm, sepse shfaqet një herë edhe nuk shfaqet më. Çka do të thonë kjo? Nuk e di që a është kjo për shkak të
se shfaqet prezenca autorit edhe e përkthyesit një herë, e pastaj nuk shfaqet më? Unë nuk e di, unë prapë po them, kam dëshirë të bëhem më ideal, edhe më idealist edhe të them që vepra do të jetoj. Kur ne sjellim një vepër të mirë në gjuhën tonë, te komuniteti ynë gjuhësor, ne e pasurojmë atë komunitet, ne e pasurojmë atë gjuhë. Unë e sjell një vepër të shkëlqyer nga boshnjakishtja, ajo zëven në komunitetin tonë gjuhësor, në komunitetin tonë letrar dhe pastaj i kontribon një shkrimtari për të shkruar, sepse ne pavarësisht që ne pretendojmë originalitet, ne nuk mund askush prej ne nuk është original, sepse ne gjithmonë jemi në ndërveprim për njëri tjetrit dhe blejmë me ose pa vedije, ose vjedhim, të mos them vjedhim, po blejmë me ose pa vedije për tjetrit. Dhe ky është do thotë, nuk do ta quaj për koshmëri, sepse ne përkthysit sjellin diçka në gjuhën e tyre e cila jeton përgjithmonë, sepse zë vend në skutet e imagjinatës së lexuesit, në skutet e imagjinatës së autorëve të tjerë. Ju përmendët pak, po dashka edhe mund dali edhe pak këtu. Çka qysh e zgjidh një vepër letrare, po të tjerat, qysh vendoset që të përkthehet një libër? Niseni nga ajo se çfarë kërkon tregu, apo niseni nga ajo se çfarë ju pëlqen juve? Në një treg të rëndomt, shtëpia botuese do t'i qaset përkthysit të vetë, me cilin bashkëpunon dhe do t'i thot, do t'i përkthejmë këto vepra, do t'i përkthejmë këtë vepra, do t'i mirën vesh, do t'a bëjnë kontratën dhe gjithë shka do t'i mbaroj aty. Në një vend me jo shumë lexues, në një vend me një komunitet botuesi që nuk është fort të i rregullum, të mirë, në një vend ku ndoshta edhe mungojnë fort të mbështetja institucionale për përkthimet letrare. Të themi si këtu, të themi për Kosovë. Këtu, me sa e di unë, dhe nisim edhe nga vetja dhe nga përkthyesit që i shoh, ne zgjedhim vetë çka do të përkthejmë. Do thotë procesi është i anasjellët, ne lexojmë një vepër, na pëlqen fort, marrim ta përkthejmë, dhe në momentin që kemi përkthyer, fillon negociata me shtëpinë botuese. Do të thotë është procesi i kthyer mbrapa, por unë mendoj që kjo nuk na bën keq, sepse e para zgjedhja është e jona. Do thotë nuk na vjen arbitrarisht, themi kushtimisht, imponim prej botuesit, po ne zgjedhim, ne kemi luksin e kohës, nuk do të na vendos botuesi afate. Më duhet për prill, më duhet për panajirin në Tiranë, më duhet për panajirin në Prishtinë kështu me radhë, por ne nga dalë do të përkthejmë mrekullueshëm, sepse e dim që ajo është vetëm një herë do të përkthejt nga ne. Pra, ky luks, themi ashtu, na bënd që të prodhojmë më pak, por besojmë me cilësi më të madhe. Kështu unë përkthej tashe, të them, e 20 vjetë, por nuk kam më shumë se 3 libra të botuar, kështu që nuk është që kam bashkëpunim të vazhdueshëm me shtëpinë botuese, nuk i fajsoj shtëpinë botuese, po thjesht ky ritëm më duket që është më i pranueshëm për ne, sepse neve na jep luksin të zgjedhim vepra, neve na jep luksin e kohës dhe luksi i kohës është shumë i rëndësishëm nëse mbijetesa jote do thotë nuk varet prej atij aktiviteti të përkthimit letrar. Do thotë ne duhet punojmë diçka tjetër, ndërsa këtë do ta marrim si diçka që e kemi dashuri, që do ta kultivojmë ngadalë me shumë kujdes. Vështirësitë e përkthyesit, me çfarë vështirësi përballet përkthyesi i Kosovës? Po hajde të themi edhe në krahasim me përkthyesit në Shqipëri, ku përkthimi me një farë forme është shndrumën një farë industrie e përkthimit. Po, ka një numër të madhë përkthimesh që dalin. Patjetër. Pikë së pari, nuk mund të jetohet nga përkthimi letrar. Këtë duhet ta kemi të qartë. Do të thotë, përkthimi letrar, një përkthyesi i merr shumë kohë. Duke e ditur përkthyesi që ajo vepër do të jetojë, themi kushtimisht përgjithmonë, ai do ta jap maksimumin e tij që ajo vepër të jetë sa më e mirë. Pra, së pari do t'i duhen 3-4 muaj për ta përkthyer, po flasim tasëm për një roman ose më shumë. Pastaj do t'ja jap miqve, shokve, të cilët gjithashtu janë të fushës letërsisë, të cilën do t'ja lexojnë, do t'ja komentojnë, do t'i japin sugjerime, pastaj do të kthehet, do ta bëj edhe një lexim, pastaj do t'ja dërgoj redaktorit, i cili do t'i kthehet prapë me koment. Pra procesi është shumë i gjatë. Dhe pastaj e merr një pagesë me cilën ndoshta nuk mund ta shtysh muaj.
Do më thënë, këto e në arsye që më pak? Këto e në arsye me gjasë që ka më pak përkthyes edhe unë prej informatave që i kam për shembull me shpit botuse, informatat janë që edhe ata para pëlqenjë të marrin përkthyes nga Shqipëria. Mm-hmm. Me gjithë se arsuetimi i tyre është që veprat të cilat i botojnë shpit botusit Kosovës i dedikohen të gjithë hapsirave shqipfolse, rrjedhimisht është më interesant ta marrin një përkthyes nga Shqipëria sepse kinse sintaksa është më afër standardit, sepse ajo më afër standardit sepse ajo është e debatueshme. Por e di që ka pak përkthyes letrar të Kosovës të cilët bashkëpunojnë në mënyrë aktive me shtëpit botuese. Ju çka përktheni, ku jeni fokusuar, në çfarë ndërmjetësimi kulturash? Mua më intereson më shumë letërsia e rajonit. Jam i fokusuar më shumë në përkthime nga gjuhët e Jugosllavisë. Përkthej më shumë, më pëlqen më shumë të përkthej nga bosnjakishtja, natyrisht përkthej nga kroatishtja dhe serbishtja, duke qenë se janë gjuhë shumë të ngjashme. Kam përkthy shumë letërsitë të luftës, edhe është njëni prej fokuseve interesante që njëni prej fokuseve të interesit tim sepse kam dëshirë t'ia tregoj edhe Kosovës. Kjo është shumë pretendim i madh t'ia tregoj Kosovës. Do të them, kam dëshirë që tingloj ashtu, por nuk ishte qëllimi aty. Kam dëshirë që veprat e përkthyera në Shqip t'ju flasin autorëve tan, poetëve tan, shkrimtarëve tan, t'ju tregojnë se në çfarë mënyre ballafaqohen me humbjet popujt përreth të cilat kanë kaluar nëpër një tragjedi të ngjashme, të themi. Një luftë e cila e ka kaplu Tazan Bosnjën, një luftë e cila ka kaplu Kroacin, humbjet e luftës të cilat janë mandej universale, dhimbjet të cilat janë mandej universale, të cilat nuk njohin kombë e feje kështu me radhë. A është arsyeja kjo që e keni përkthyer për ngulën? Po, arsyeja e madhe për këtë është që e kam përkthyer për ngulën e Xhevat Karahasanit, një filozofi edhe dramaturgu bosnjak i cili në 90 faqe në mënyrë të mrekullueshme tregon për një shpërngulje sa kolektive, aq edhe personale, sa të jashtme, aq edhe të brendshme prej një qyteti siç është Sarajevo, e cila është një siç e quajnë ai një Jerusalem të dytë, një mishërim i kulturave ku nëpërmjet tjetrit, nëpërmjet të ndryshmit, ti mbërin me njoft veten tënde. Do thotë ajo qasje, ai universaliteti i dhimbjes, të cilën e përqojnë, po mbrin me e përqu, të spaku ata autorë cilët unë e kam lexu, më kanë nxit mu që të flas me miqtë e mi, kolegët e mi, shkrimtarët dhe autorët, dhe ju them, kjo qasje është interesante, kjo qasje po i kalon kufit, kombëtar, kjo qasje po kalon në universalitet. Dhe kjo është i arsye e fokusit tem, kam përkthy shumë tregime që kanë qenë pjesë të konkurseve rajonale, cilat si teme kanë pas luftën dhe ballafaqimin me të kaluën. E kam përkthy Xhevat Karahasanin, veprën shpërngulja që e përmendët. Tash e kam përkthy gjithashtu një vepër të një autori bosnjak Darko Cvjetić, i cili gjithashtu flet për luftën në qytetin e Prijedorit, ku është bërë një spastrim etnik nga ana e serbëve. Zotë Gjatnosi, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit edhe ju. Dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit që ishit mysafir në emision. Faleminderit. Shikues të nderuar, bisedua me përkthyesin Çerim Ondozi për bukurinë e përkthimit dhe të qenit ndërmjetësues kulturash, por edhe për vështirësitë me të cilat ballafaqohen përkthyesit gjatë punës së tyre, e sidomos përkthyesit letrar në Kosovë. Ju faleminderit për kohën që ndatë me ne, natën e mirë.